me ferizaj, që, që ferizaj erdhëm, që e shiraj e kutë. Oj, Sofi, po së me ferizaj po klina? O, kuna pi kalzëjene, ti po kalzë mu për ferizaja? Ferizaj e më, të qërë kërë rruga. Qërë, mësë më kalzë të mu, se që kjo është klina. Se unë e di gjelbrimin e klinës, qërë, që kjo është kejto klina, përshë, qërë ishë ata druje që të levove, qërë. Kom po bodol që i hupin rëp të shpizve, shme t'hup kam pjetë ferizoj si ty. Aje bodol t'ja, ferizoj me jam mësëm shërë. Oj, Sofi, nuk jam bodol, po që kjo klina mësëm kalë, zoti mu për klina. Që kjo ferizoj mësëm shërë, ti mu me bërën vetë. Ferizoj po klina. Ferizoj e, që në gardi, në gardi. Gardi klina, gardi. Kje më rritë rritë të vjetë në që ti, që o po bre? Ferizoj e që ti. O, nuk o ferizoj po klina këqyri. Nuk ka klina që shtu me kjoda, klina është ma rafsh. Ferizoj. Nuk kom re klina rash me kodra! Arosi me kryet kalzej, fejza me që kemë shumë qëve! Kom ljuat qka e mutër të kom, nga qa pëtëm! Kishka du të mos të lo klinë për jirë! Klinë është! Nuk kom me klinë, për klinë e klinë, që vetë edhe shërë ferogen, që të ferizoj, këqyre, këqyre me... Aj, Sofi, aj ki pilo, që të qështo, që shto sot? Një kom pikë, qëre ferizoj që shdo këtë gjithonë, më së kalzej të klina! Nuk ka ferizaj! Aje, budol, tja, shka i... Nash ta dhe jam budol, po që kjo që po klin? E i mëter, klina dalën me ferizaj! Po dalën dhe? Qere, më i shpia, tri shpia, këta tre lodhe që milione personalisht, ferizaj, këta i nëmë se qërë... O, këta klinës janë, që ta tre vlozin që po thuti? Bile shenë tre vlozin... Beshtë nësi ndohë për ferizaj klinë, se unë e di që të ferizaj tja! Jo, bile, bile këta në dytë, jeme një qik... Jo, në kemi qik Gjeme për kalë të në muë, se stonin ma shtirë e la bërë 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 Klina, klina këka Klina dhe? Klina, klina Ollo këtë re Qka u bo më dhe shakirë E, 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 e Vesh pak, qa keni brëm fali Ona em, unë e pithëm shtu jena ferizaj, ju ka tek sa i pëtodhës, jen klin Nego Më dhe qfar Ka unë e dhe ashtë klina Ferizaj Pa nuk është ashtë ferizaj, ashtë klina E? Po jo se, po na jemi në Prizrena, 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 Prizrenina. A thash Prizrenina ti pëtjekesh, je ferizoj e klina. Ikë me se zdi që arrijën e me juve. Si ti, thash ti thamë ferizoj, thash pëtjekesh. Kur si këpton, thash Prizrenina. Pa hajtë se zdi një asë një, asë një, asë një sanë. Hajtë një këtë. Hajtë një këtë. Gajoni me të këtëm gajon. Oger! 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 E mi hi! Po, e që shali e më mërë Shri? Aeronata? Je për i fa kështi ma të mërë mërua A për mërë vërë Gjoj, qyqë, qyqë E për qyqë e shkata E kom haru leo të tëri me më kofera A për mërë vërë, ku e ka haru? A, po është në kofera, shofer! Shur ma për i poste për vjallë? Po, po, leo të tëri me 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 leo të Harrojt njëri një pek, apë mërvesh pa njëre, harë një qonës, jëni, apë mërvesh e pa një gjitha djollë. E, uni, më më kini arrua për të e, që një ovë, më kini arrua për të rejtë ju. Ani, nuk ka kelë këtë e ishtë në aftëpës, për që ata unë e thesha, vetësijat në aftëpës të isha kushka në ta, që të kretesh, mu të e. Më mërë që këtë djollë, u me, po. Ja, çito so. Çito, çito, çito kaka. Ja, ja, suç. Ha? Ja, suç. Po, po. Ja, suç. Leutrim. Leutrim, ma jeni. Ku e gojë anule, anule që më u gojë. Ma shkoj, ma shkoj. Ne jeni of the flip in the prison që ju ju të jem ta gajuë po ta gjej më ka bënë të. Ne gjeni anë gati anë. Ne gjeni prjetë të kemo një të. Ne gjeni prjetë të kemo. Ta duhet të na duhet të na. Hajde se kone mërë në tja, hajde, kone mërë Ta hirit kom të marru A, në ka dhëm vizat? Po, aha Që shu po Kosova këtë, që shu po? Këtë mirë, mirë po A po, ha? A, jenë dole dhe vizat, ola? Kajtë e do Kjo, kjo që e që vërë të më duhet Këtë që do më duhet Kosa vërë Ploka, të zëmër, se gua lojnë Që shënë ta që shënë a jini mirë, a jenë ploka, a jenë mira Ja, ja, që së të të Shumë për për shkë njërëva që këshu ferë pak pikro ka dalë e dhe qyrë si di E në të që këtë njërëva? Shumë për të njërëva?
A ti që shutin, unë që shutin gra që kë shëfer, unë e me sim sheli gra që të aftë busit. Edhe unë e me sim sheli veç ja fut bandere tani djoll jam. Jo përna, bandere në autostradë s'ka. Qumere djoll jam, mështë të ka tek qumere. Aftë busina? Për. Për me. A jemë bëdoll se pëndzoj policia mëse bë bëdoll, leski kërgjë. A ti graj, no, në jam a ti graj, veç pak bre. Vit një 50 km ma shumë si graj, vit 50 km. Mëse bë bëdoll, oj, ljëp se nëzoj policia. Pasha shpirtin e non zjeqa. Oj, non, po, shkryte, non, në sem që ma jep mi graj. Mi su shoferit. Sheferoga! A ti a djeli ta më aftëbusin i vesh në 50 km? 50 km! E që që për të nëzoj policia? Patër e ty e policia ty me në do. Policia mu në Nisna një pak stash edhe! Hajt! Një që me të kishë djoljam! Një që me... O, këtë mishë i është... A, valla bre, aftë po si mirë, o, dojde... Ku e hangra, edhe më tha... Mirëdita, zëti! Mirëdita! A ka mundësi, pa të në shëferin, lena qakullimit, një konzervanç edhe një vinobran, edhe i buret vogën të shive. Ajko, të përmën shumë i gjithë. Ma shpejt gjithë një? A banë në veç qatë e patentin. Që shkanë regullë? Që ka luta u dhete? Hadë gjithë një pak ma shpejt që kemë palë. Po, që, po, po, që? A ka mundësi marë jashtë? Po, thua? Po, hadë gjithë një. Zhëtë një patën shoferin? A pa në të prezin? Lje në shakullimit e më. Ashtë ty t'i autobusi? Firmes? T'i autobus për kje Leshki. A ka mund që me imren, zhenjush? Falë vesh pak, se t'jo li e mështë. A tash? A tash diska? Si me mirë ke shoferit t'i gjo, a tash diska? Se jam nore shoferit t'autobus. E zhënj, zhënj, e respekt për plakat, pa ka mund që t'i imren? Respekt edhe për politi, për t'jo li e më. Ligi e mi... Se unë ju respektej shumë, a tharë diska, a tharë diska. Oj zënj, a ka mund që i me himen? Hile, hile, hajt. Ne a i zbatoj mu dhe që bashkë policis. Në falë. Zëtë një, pësis e ki patë shumë? Poj, qëre, unë patentin nuk e kam apëdin, e adin? Shama e pëdin? Unë edhe që pata qef pak me provu se kur njët atë s'm kanë dëllë me provu. Qysh me provu sa u trojë mrena, dhe mi mërë qofë mërë dreqa. Ka lidi këta të ndjen, abdi nuk ka lidi edhe. Pa mërë parashysh të ndë, ligje mbi gjitha. Pa po, a mërë nuk thëjnë kur gjohat, abdi në... Unë e qare s'kam pa ta shku me një t'i kjetë. Gjë bre, më sëgut... A di për shka? Më sëgut... Për autobush më bojt je palije. Më sëgut... Së t'i palije, t'i shpak. Më sëgut se që... Unë zhët një. Që... Zotri policiu. Përshëndetje, zhëti. Përshëndetje juve. Çelë na im. Ai ju zhëti Abazi, përshëndetje. Mbi gjithë respektin për juve, ju kërkojm falje, po a ka mundsi një lëshim të vogël se jemi tu xhiru diçka. Okej, okay, këtiu tek nuk kanë gojë nonën, çështu kurse ngon nonën e babën, ngon njërkën, a? Policin ngon. Zhëti Abazi, ju e dini se policia i ka rregullat, i ka ligjit. Na smuj me kthy ligjin, as rregullat. Lil gjithë vren për gjithë. Ja, xhapolës se sa zbuat. Mirë qeni. Ani më shitë ti u kalu më drejt. Të lidhë dhe. Ajt falja se... Më ka dal, e? Më ka dal, më ka dal. Më ka dal. Me që të respekti miri për juve për pëshini bredheve që jam në ratë punët. Vish një herë ka bu që t'gabe. A ban ma? Jo kur. Po dhe? Ash jasht? Ja kur. Kur që ban? Kur. Falja, apja fal. Nuk e ban ma. Halo, boza. Që të bo më dresh? Për e mërë miri jam më ka dal, ka dal, me këtë fa shëfirin e vetë. Halo, ha. O, problemi një të kërë bëjë, që shqie më gjenjush. A po mëci me në alon? Me vazhdu? A po, po e mërë po që shqie urnani, që shqie, pëse je? Hajde, pra. A më të shpë shkru, heqaj? Po mund të shesh bëjë? Hajde, shukshesh, kalio shë mirë. Falimderë shumë. Kur gjo, kalio shë mirë, këtaj që të? Gjithet mirë. Shënë zëtë një? Pa, Dash mirëja, dash e qika tjetër, bërë të mira kënë. Po dhe, po të mira, bërë. A ligjë është ligjë, kur për jetë nuk e shkeli ligjën, matë për pora shkeli qanë se ligjën. A du fa? A për unë i shëfer tjetër nuk ka shansa me vëzhjit autobusit. Në më shëfer tash për tjo, për një, për që bre falë baset? O zhët një, mësëm shtimet lijo ty, o zhët a lijo i autobusin. Jo bre po... Mërë i shëfer! Qa me ta falë? Për në ndo... Êshtë ligjë bi gjitha! Bi gjitha ligjë! Qa është? Ligjë e ligjë! Tu pisi e thije bre që e ku për në unë ndojë, që më të veqë i e polisë e takë që Po që bre, ja bojnë bre diq... O, s'kish që shja bojnë me polic, jo, zëtni, ne respektojmë reglën, ne respektojmë trafikin, ne respektojmë pus, të ne krejt! Po e di që respektojmë... Po mama, zëtni, më së mështeni... Po te ki qenë që ti respektojmë, po apëdin, një herë ka ndodhë... Unë, qa barë vilë qenë, ne jam për juve, zëtni! Po e di që jeni për një, një herë ka ndodhë, nuk ndodhë mo...
Melqo ty, do të melqo atjetit. Do të melqo atjetit, zban melqo ashtë një akur që është heq. Më shqet. Më shqet një, këtën me! Dali! Ej, dali, dali! Ej, shqet! Në të shkuar, a pe mbyllim emisionin e vazhdojmë rrugtimin. Ej. Ku po të më mbyll bre? Ha. Veçoj era onë më mbyll. Shete, ha? A po çfarë? Po si ta musafir muzikon ta full. Ta çaj të mirë fat, po tu nuk kom makinë u shpejt. A na keni tu knu poshtë ku je kom atë? Ke ti një ide për të bërë çfarë? Ne tash. Po se, ma shumë ka në transpektiv. Ba, del ba. Hajde. Ka. Dëmën ditë na. Arroz.